Falënderit kryetar, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetar. Në Komisionin për mbikëqyrje të financave publike kemi planifikuar shqyrtimin e raportit të auditimit të performancës menaxhimi i projektit bashkimi i qytetit të Ferizajit. Mirë po, në mungesë të kryetarit komunës të Ferizajit, shqyrtimi është bartur për seancë plenare, pra gjë që po e bëjmë tani. Kryetari komunës Ferizajit refuzoi të raportonte në komisionin ton, duke ofruar arsyetime të ndryshme për të refuzuar ftesat e njëpasnjëshme të komisionit. Më saktësisht, nga data 1 shkort deri më 5 prill, komisioni ka dërguar 4 ftesa me data të ndryshme për t'ju përshtatur agjendës së kryetarit, mirëpo asnjëra prej tyre nuk mori përgjigje pozitive nga ana e tij. Ndonë se ky projekt ka qenë burimi një mburje jetë të madhe të kryetarit Aliu, si duket ai nuk ishte i gatshëm të marrë përgjegjësi për keq përdorimet e parregullsit me të cilat u shoqërua ky projekt, i cili kushtoi buxhetit të shtetit rreth 5.7 milion euro. Ky auditim përfshin periudhën nga dhjetori 2017 e deri në prill të vitit 2022 dhe konkluzioni i përgjithshëm i zyrës kombëtare të auditimit është se komuna Ferizajit nuk ishte efikase në planifikimin dhe menaxhimin e këtij projekte. Ky raport ka të gjetur atë shumta të parregullsive në menaxhimin e proceseve gjatë zbatimit të projektit. Duke filluar nga faza planifikimit, komuna Ferizajit kishte dështuar të bënte hapat e nevojshëm për të siguruar që projekti do të jetë i suksesshëm. Fillimisht, projekti nuk ishte i përfshirë në plane strategjike komunale dhe projekti nuk ishte dërguar fare për shqyrtim dhe miratim në kuvend komunal, duke anashkaluar kështu mendimin dhe kontributin e përfaqësuesve të qytetarëve pra asambleistëve të kuvendit komunal të Ferizajit. Në të njëjtën linjë, komuna nuk ishte bërë asnjë analizë të mirëfillt rreth kostos të projektit, ndërsa një analizë e tillë nuk ishte kërkuar as nga Ministria përkatëse para se projekti të përfshihej në ndarjet buxhetore të shtetit. Pra, qeveria e tërheqshme e udhëhequr nga koalicioni PAN kishte përfshirë këtë projekt pa ditur sakt kostën dhe kozgjatjen e projektit. Fillimisht kishin planifikuar vetëm 2.25 milion euro me një kozgjatje prej 2 vitesh, ndërsa në realitet, projekti i kushtoi buxhetit të shtetit rreth 5.7 milion euro dhe zgjati më shumë se 4 vite për të përmbyllur. Ky mos planifikim nuk limitohet vetëm te buxheti e kozgjatja. Komuna Ferizajit nuk ishte marrë kohë as për t'i marrë lejet mjedisore dhe pëlqime tjera të nevojshme nga pronarët e bizneseve për rreth hapësirës së projektit. Kjo ndikoi që projekti të rritet për 260 metra për t'i akomoduar kërkesat e tyre, gjë e cila ndikoi në shtim të kostës projektit në mënyrë të paplanifikuar. Sikur të mos mjafton të kjo, ky auditim ka shpërfaqur edhe manipulime e keq përdorime që janë bërë qëllimisht për t'i mbuluar këto gabime e mos planifikime. Më specifikisht, duket se ka pasur tentim për manipulim tek pëlqimi i kompanisë regionale të ujit dhe kanalizimit Bifurkacioni. Zyra kombëtare e auditimit ka gjetur se nga bifurkacioni janë lëshuar dy pëlqime, njëra e protokolluar dhe tjetra e paprotokolluar. Kjo e fundet, pra pëlqimi i dytë, i paprotokolluar, ishte më i favorshëm për komunën, pasi që nuk e detyronte komunën që të bashkëpunoj me kompaninë bifurkacioni para fillimit të projektet. Dhe falë kësaj pra këti mos bashkëpunimi dhe tentimi për të ikur përgjegjësisë për bashkëpunim me bifurkacionin, gjatë implementimit të projektit, kishte pasur probleme me furnizimin e qytetarëve me ujë. Pra kjo është një nga shembujt që tregojnë qartë se prioriteti komunës këtë kohë nuk ishte rritja mirëqenies qytetarëve, por thjesht për shpejtim i projektit për qëllime elektorale. Parregullsi tjetër është gjetur tek procesi i prokurimit. Komuna Ferizajit nuk ishte hulumtuar çmimet e tregut para se të hapte thirrjen për kontraktues, duke ndikuar në kufizimin e konkurrencës mes operatorëve ekonomik. Më saktësisht, komuna kishte nisur procesin e prokurimit për konkurs të projektimit pa analizuar sakt kostën e këtij shërbimi. Ata kishin ndarë vetëm 30.000 euro në këtë konkurs, çmimi i cili ishte shumë i ulët në bazë të çmimeve aktuale të tregut. Si rezultat, nga 41 operatorë ekonomik që kishin shqyrtuar tenderin, vetëm një prej tyre kishte aplikuar me atë çmim, dhe më pas kishte aplikuar me një çmim rreth 4 fesh më shumë se sa vlera e planifikuar nga komuna. Pavarësisht se ofertuesi i kishte tejkaluar shumë fesh çmimin e parashikuar, komuna nuk e kishte anuluar konkursin e projektimit dhe ja kishte dhënë kontratën këtij ofertuese. Edhe njëherë, një veprim i tillë tregon se komuna Ferizajit e kishte synim vetëm për shpejtimin e procesit, edhe pse një gjë e tillë ka ndikuar në trajtim jo të drejtë të operatorëve ekonomik, si dhe kufizim të konkurrencës së tregut. Parregullësitë e përcollën këtë projekt deri në finalizim. Projekti është lëshuar për përdorim për qytetarët që nga kurriku i vitit 2021, kur edhe është bërë inaugurimi i tij,
mirë po ende nuk ka pranim teknik të punve. Përveç që është në kundërshtim me ligjin, fillimi i përdorimit të nënkalimeve pa pranim teknik rrezikon sigurinë e përdoruesve të objektit dhe në rast të ndonjë dëmtimi, komuna nuk mund të kërkojë llogari nga operatorët ekonomik, sepse është vështirë të identifikohet dhe të verifikohet se kush e ka shkaktuar këtë dëm. Ky raport i auditimit ka shpërfaqur shumë aspekte të keqpërdorimeve që mund të ndodhin e që fatkeqësisht ka ndodhur shpesh në projekte të ngjashme milionshe. Pa analizë të kostos, pa leje mjedisore, pa pëlqime nga aktorët relevant, pa plan strategjik, pa miratim në kuvend komunal, pa konsultime shtetarët, e në fund edhe pa pranim teknik, duket qartë se ky projekt nuk është nisur për të rritur mirëqenjen e shtetarëve. Qëllim primar i këtij projekti duket se ka qenë përfitimi elektoral, gjë e cila i shpjegon për shpejtimet e proceseve e të kalimet ligjore vetëm e vetëm që projekti të inaugurohet para zgjedhjeve të tetorit të vitit 2021. Duke i pas parasysh të gjitha këto, si grup parlamentar, ne i mbështesim rekomandimet e zyrës kombëtare të auditimit, të cilat ju janë dhënë Ministrisë, po ashtu edhe Komunës së Ferizajit, në mënyrë që ato të merren parasysh për projektet e tilla në të ardhmen. Faleminderit shumë.